Një titull që premton arrestime masive, një video e vjetër e paraqitur si ngjarje sotme ose një deklaratë bombastike pas një dokument pas asaj mjaftojnë për të ndezur jetin. Pikërisht këtu hyn nevoja për të njohur shtatë shenjat e lajmit të rem, jo për të kthyer çdo qytetar në ekspert forensik, por për të mos u bërë megafoni një manipulimi që mund të dikojë voton, reputacionin e dikujt, sigurinë publike apo thjesht klimën e debatit. Lajmi i rem nuk është gjithmonë një gënjeshtër e madhe, shpesh është një fakt i cunguar, një foto e vërtet me përshkrim të rem, një shifër pa kontekst ose një opinion i paketuar si informacion. Kjo e bën më të rrezikshëm se një postim absurd që zbulohet në sekond. Mashtrimi modern nuk kërkon domosdoshmërisht të bind plotësisht, i mjafton të zemëroj ajsa ta shpërndash. Titujt alarmues janë ka remi klasik: skandal, tronditje, fundi, tradhti, sekret i madh. Një lajm serioz mund të ketë edhe titull të fortë kur faktet janë të forta, por ndryshimi shihet sapo lexon tekstin. A ka emra, data, dokumente, vendime, deklarata të plota dhe përgjigje nga pala e përfshirë. Nëse artikulli mbështetet te fjalë të mjegullta, si burime pranë çështjes, mësohet se, thuhet ose rrjeti pozien, pas zjellasin provë të verifikueshme, alarmi duhet të ndizet. Burimet anonime përdoren edhe nga gazetaria serioze, veçanërisht në investigime të ndjeshme, por nuk mund të jenë justifikim për mungesën totale të fakteve. Anonimiteti kërkon më shumë kontroll editorial, jo më pak. Kontrolli kush e publikon lajmin, para se të kontrollin sa më shumë pëlqime ka marrë. Një faqe me emër që imiton një media të njohur, një portal pa rubrikë kontakti, një profil anonim apo një adresë interneti e krijuar për të ngatëruar lexuesin, janë sinjale të qarta rreziku. Nuk do të thotë se çdo media e vogël është e pasigurt dhe as se çdo media e madhe është e pagabueshme, por një redaksi e besueshme lë gjurmë, autor, korrigjime, arkiv, qendrim editorial dhe përgjegjësi për atë që publikon. Një fabrikë mashtrimesh kërkon të duket si media, pa pranuar kosën të qenit media. Shikoni edhe datën. Artikuj të vjetër riciklohen rregullisht si lajm i ditës, sidomos gjatë fushatave elektorale, krizave, fatkeqësive dhe ngjarjeve kriminale. Një informacion i vërtet në vitin 2021 mund të jetë krejt i rem nëse prezantohet si zhvillim i vitit 2026. Pamjet kanë fuqi të jashtëzakonshme, sepse publiku prirret u besoj syve, por një video nuk tregon automatikisht ku, kur dhe pse ka ndodhur diçka. Një protestë në një shtet tjetër mund të paraqitet si protestë në Tiranë. Një video nga tërmeti viteve të shkuara mund të publikohet gjatë një lëkundjeje të re. Një fragment i prerë mund të ndryshojë kuptimin e plotë të një deklarate. Mos u mjaftoni me mbishkrimin mbi video, kontrolloni elementet e thjeshta, tabelat, gjuhën në sfond, motin, uniformat, targat, ndërtesat dhe nëse media të tjera raportojnë të njëjtën ngjarje. Për një deklaratë publike kërkoni versionet plot të intervistës ose fjalimit. Shumë manipulime nuk prodhojnë pamje të reme, por presin 5 sekonda nga një material prej 5 minutash. Fraza si shpërndaj urgjentisht, po ju afshehin, mediat nuk po flasin, hiqe para se ta fshin, ose vetëm patriotët do ta publikojnë, nuk janë prova, janë mekanizma presioni. Qëllimi është të heqin kohën për verifikim dhe të fusin në një zinxhir reagimi emocional. Kjo lloj përmbajtjeje funksionon sepse prek frikën, zemërimi dhe ndjenjën e padrejtisë. Pikërisht temat që meritojnë vëmendje publike, si korrupsioni, krimi, abuzimi me pushtetin apo skandalet politike, janë edhe terren më i favorshëm për mashtrim. Një pretendim kundër pushtetit nuk bëhet i vërtet vetëm sepse tingëllon i besueshëm ose sepse përputhet me zhgënjimin e publikut. Përpara shpërndarjes ndaloni për 1 minutë. Nëse lajmi duket i projektuar për t'ju dërbuar, kontrolli duhet të jetë dyfish më i fortë. Reagimi i shpejtë është i dobishëm në rast emergjence, vetëm kur informacioni vjen nga autoritete, media të verifikuara ose burime të drejtpërdrejta të identifikueshme. Manipulimi me shifra është më i sofistikuar se një titull banal. Një postim mund të thotë se milionë euro janë zhdukur, se çmimet janë rritur në mënyrë rekord ose se mijëra qytetar janë prekur nga një vendim. Pyetja nuk është vetëm nëse shifra tingëllon e madhe, pyetja është nga del ajo. Lajmi i besueshëm sqaron periudhën, institucionin, metodën e llogaritjes dhe dokumentin bazë. Për shembull, një rritje përqindje mund të duket dramatike, pa treguar se krahasohet me një muaj të pazakontë, me një grup shumë të vogël ose me kategori specifike. Një shifër pa bazë mund të jetë propagandë, një shifër pa kontekst mund të jetë po aq mashtruese. Kujdes edhe me grafikët, boshet e shkurtuara, përqindjet pa vlerë fillestare dhe krahasimet e zgjedhura me kujdes mund të krijojnë përshtypjen e një kasaforte ose të një suksesi që të dhënat e plota nuk mbështesin. Një denoncim mund të jetë fillimi i një historie të rëndësishme, jo fundi i saj. Nëse artikulli akuzon një zyrtar, biznes, institucion apo person publik, lexuesi duhet të di çfarë pretendon akuza, çfarë provë ekziston dhe çfarë përgjigje ka dhënë pala akuzuar. Mosdhënia e përgjigjes nuk e rrezon automatikisht lajmin. Nëse redaksia tregon se ka kërkuar reagim dhe publikon faktet që ka në dorë, por kur ka vetëm etiketime, sulme personale dhe përfundime pa dokument, kemi të bëjmë me një material që synon goditjen, jo informimin. Gazetaria kritike nuk është servilizëm ndaj skujt, përkundrazi, ajo bëhet më e fortë kur çdo akuzë mban peshën e provës dhe kur faktet i rezistojnë përballjes. Shkrimi me gabime të shumta, emra të shkruar gabim, data që nuk përputhen, logo të deformuara dhe fjalë të përkthyera keq, nuk janë thjesht çështje estetike. Ato mund të tregojnë se përmbajtja është prodhuar me nxitim, kopjuar nga një burim i
pasigurt ose ndërtuar për klikime të shpejta. Megjithatë, një gabim drejtshkrimor nuk e bën vetë lajmin të rrem. Edhe redaksitë serioze gabojnë dhe duhet të korrigjojnë publikisht. Shenja bëhet domethënëse kur shoqërohet me mungesë burimesh, pamje të paqarta, titull histerik dhe pretendime që askush tjetër nuk i konfirmon. Lexoni modelin, jo vetëm një detaj. Nuk duhet të hapni 10 faqe për çdo postim. Për lajmet me ndikim, mjaftojnë disa hapa të shpejt. Kërkoni pretendimin e fjalë të tjera, shihni nëse raportojnë burime të pavarura dhe gjeni dokumentin, videon e plot ose njoftimin zyrtar që përmendet. Nëse nuk gjeni dot origjinën e informacionit, mos e trajtoni si fakt. Vlerësoni edhe llojin e lajmit, një informacion për një aksident, një vendim qeverie, një hetim penal ose një zhvillim ndërkombëtar kërkon burime të ndryshme. Në kronik mund të ketë informacione paraprake që përditësohen, në ekonomi duhen të dhëna, në politik duhen deklarata të plota, dokumente dhe kontekst. Shpejtësia ka vlerë, por nuk duhet të shndërrohet në leje për të publikuar të pasigurtën si të vërtet. Lajmi i rrem nuk përhapet vetëm nga ata që i prodhojnë, ai fiton terren nga njerëzit që shpërndajnë bindjen se po paralajmërojnë të tjerët. Ndonjëherë mjafton një ndarje pa kujdesshme për të dëmtuar një person, për të nxitur panik ose për të hedhur balt mbi një çështje që meriton hetim serioz. Skepticizmi nuk do të thotë të mos i besosh askujt, do të thotë të kërkosh provë kujdo, edhe kur lajmi konfirmon atë që ke menduar prej kohësh. Në një debat publik të mbushur me zhurmë, qytetari që kontrollon para se të shpërndajë nuk është më pasiv, ai është pengesa e fundit mes faktit dhe manipulimit.